Po që se shikohet mënyrë si përfaqësore me të vërtetë duket komplekse, por me një gjaftësi, po që se të sillen në retrospektiv të ndodhinave të cilat kanë ndodhur malin e zi në këto tre vitet e fundit, atëherë me të vërtetë situata është e qartë dhe gjitha indikatorët çojnë deri tek ajo që është përgatitur një plan me të vërtetë tepër perfekt për destabilizimin e malit zi dhe tani jemi duke përjetuar momentet e gjysmë finale dhe finale të zgjidhjes së këtij problemi, apo në dobi të malit zi pro-europian, apo do të çojë malit zi do të jetë pjesa e botës sërbe ku do të jetë edhe shpërbamja e shtetit malit zi. Sa i përket pritshmërisë tonë të cilin e kemi pas në këto 7 muaj kur e kemi dhënë besimin zotit Abazovicit, kemi pas me të vërtet një farë bindje, një farë garanci për janës ti dhe parti subjektit politik cilin e drejtor, kemi pas një garanci që do të meret me avërsimin e malin zid, ke kak bashkimi Europian, kursesin nga politika sërbëruse cilë tani mënyrën ma pa përdojnë vepron kundrejt shtetit malin zid dhe hap të zid, kemi këta ne nuk kemi bajnë një politik me doreza, tani kemi të bajnë një politik rusësorbe në malë të zi dhe destabilizimin e malë të zi pa doreza dhe mënyrë të hapë.